Si pas ministrit e jashtëm rus, Sergei Lavrov, Rusia nuk e shef vete në luft me NATO-n. Më shumë beson NATO së është në luft me Rusin, tha Lavrov në një intervist për televizionin Arab Al Arabia. Po ashtu Rusia nuk kërcënon me armë atomike, tha Lavrov. Janë mediat perëndimore që exagjerojnë në këtë pikë. Ne nuk luem me një luft atomike, citohet Lavrov nga agjencia RIA dhe TASS. Së fundmi, Lavrov kishte paralajmëruar nga rreziku i një lufte të tretë botërore. Rusia vendosi në gatishmëri në fund të shkurtit armë kërcënuese që u kuptua në botë si një sinjal kërcënues me arsenal atomik. Sipas Lavrov, Rusia i di rrugët përmes të cilave Perëndimi do dërgoj armë në Ukrainë. Këto armë do të bën objektiv sulmi sapo të arrijnë në territorin e Ukrainës. Ministri i jashtëm rus përsëriti mbi atë që Rusia e quan operacion special, por Perëndimi luftë sulmuese në Ukrainë. Se ky do të marrë fund sapo të jenë arritur të gjitha qëllimet. Këto janë mbrojtja e popullsisë civile në Ukrainë lindore dhe garancia se nga territori i Ukrainës nuk vijnë kërcënime për këtë popullsi dhe për Rusinë. Kjo është e gjitha, u shpreh ministri. Por sipas vlerësimit të SBA-s, ofensiva ruse nuk po ecën sipas planeve që kishte parashikuar Kremlini. Ne besojmë se ata me atë që duan të arrijnë në Donbas janë përpara planeve, tha një funksionar i lartë i Ministrisë së Mbrojtjes në Washington. Ne besojmë se me rrethimin e plotë të trupave ukrainase, ata duhet të kishin përparuar më shumë. Trupat ukrainase po mbrohen me shumë efektivitet kundër përparimit të trupave ruse. Dhe presidenti i Ukrainës Zelensky vlersoi në videon e fundit gjendjen në lindje, se po e godasin pushtuesin nga të gjitha drejtimet nga përpiqjet të hyjë. Gjendja në rajonin e Krahakivit është e vështirë, por ushtria jonë dhe shërbimi sekret kanë arritur sukses të rëndësishëm taktik, u shpreh presidenti.